Qiqrat janë një burim i mirë i proteinave, folateve, fibrave, hekurit dhe fosforit. Disa ulumtime sugjerojnë se përfshirja e tyre në regjimin ushqimor mund të parandalojë zhvillimin e disa sëmundjeve kronike si diabeti dhe obeziteti. Ato janë të disponueshme të thata ose të konservuara, e pasur me minerale dhe vitamina. Këto bishtajore rigjenerojnë sistemi nervor dhe janë të domosdoshme për të qenë energjik dhe të shkëlqyer në punë. Shumë të përshtatshme për t'ju mbajtur gjallë në rastet kur keni ngarkesë në punë ose ndiheni të dobët. Janë më të tretshme se të gjitha bishtajoret sepse stimulojnë lëngjet e stomakut dhe të pankreasit. Ato janë të dobishme për studentët në sajt të përmbajtjes së vitaminës B dhe acidit fosforik. Gjithashtu qiqrat përmbajnë vitamin A dhe C, fibra, kalcium dhe hekur. Të pasura me saponin, kanë efekt antikolesterol dhe janë të rekomandueshme për ata që vuajnë nga hipertensioni, zemra dhe qarkullimi gjakut. Një ndër aspektet më të rëndësishme të këtyre bishtajoreve është përmbajtja acideve yndyrore të pangopura, shumë të dobishme për shëndetin tonë.